Ja miqtë e mi, këtu është dhe varri i Shën Albanit. Dhe shikoni se çfarë shkruhet. I pari shenjt i Britanisë. Pra, Shën Albani i liru shqiptar na bën të ndihemi krenar, pasi është i pari shenjt i Britanisë së Madhe. Një tjetër arsye për të ndjer krenar të qenit i liru shqiptar. Ja pra miq, këtu jemi brenda katedrales së Shën Albanit. Është një ndjesi e veçantë, pasi martiri shqiptar këtu pati zanafillin e tij, këtu kryi atë gjestin suplim. Këtu mbylli orët e fundit të jetës për t'i shërbyer mikut, për t'i shërbyer njerëzimit. Aty kemi edhe një personifikim të ushtarëve romak, të cilët shkuan i trokitur në derë për ta arrestuar dhe për ta ekzekutuar me vonë. Ndërsa këtu është pjesa tjetër qendrore e katedrales. Ja të shkojmë në tej, një pamje të vërtet madhështore, unike do të thoja, që dedikohet këtij shenjti me origjinë shqiptare. Kjo është pjesa e altarit, pra, të kësaj kryevepre inxhinierike, një katedrale me të vërtet madhështore e jashtëzakonshme, ku të jesh brenda ke një ndjesi të veçantë për faktin se këtu, pikërisht këtu, në themelet e tij, në themelet e kësaj katedrale, u flijua një i liru shqiptar me emrin Alban, apo i që njohim si Shën Alban.